Shqipëria me shumë qasa do tjetë mikpritësja qindra mira refugjatve nga lindja mesme të blokuar në disa shtete për gjatë asaj që quhet rruga e re balkanike që njës nga Turqia dhe përfundon në Austri. Ideja e kancelarit austriak Sebastian Kurz për të ndërtuar një kamp refugjatësh në një shtet evropian jo antar të bashkimit evropian ka gjetur pasqyrim në mediat botërore që aludojnë që Shqipëria është në gardë të fort me Ukrajinën për të marrë miliona euro mbështetje nga 15 shtete evropiane për të shëndruar në bazë trimi për refugjatët. Lobuesi kryesor i kësaj ideje është kryeministri danez Lars Løkke Rasmussen, që e sheh ndërtimin e kampit si të vetmen zgjidhje, tashmë që rishpërndarja e refugjatëve në Evropë dështoi, pasi shumë shtete refuzuan kuotat dhe refugjatët nuk mund të kthehen më në Siri apo në Afrikën Veriore. Në Shqipëri apo Ukrainë refugjatët duhet të presin për vendimin mbi kërkesën e azilit që duhet të paraqesin në vendet anëtare të Bashkimit Evropian. Rasmussen tha se shteti evropian ku do të ngrihet ky kamp do të jetë nga ata që preferohen më pak nga azilantët dhe që është pjesë e listës së shteteve të sigurta. Pa një vendim pozitiv, asnjë emigrant nuk do të jetë në gjendje që të hyjë në Bashkimin Evropian në të ardhmen. Ata emigrant nga lindja e mesme që ende gjenden në Bashkimin Evropian do të kthehen në këtë qendër po ashtu. Rreziku është që refugjatët të cilët nuk do të përfitojnë azil dhe ky numër pritet të jetë shumë i madh, do të mbeten në vendin ku do të ngrihet ky kamp refugjatësh. Si shtetet të treta të sigurta njihen nga Bashkimi Evropian, shtetet e ish Jugosllavisë dhe Shqipëria. Çështja e ngritjes së këtij kampi do të diskutohet nga kancelari austriak Kurz në Berlin më datë 12 qershor me kancelaren Angela Merkel dhe ministrin e brendshëm Horst Schäfer, i cili ashtu si Kurz përfaqëson një qëndrim të ashpër kundër refugjatëve. Ndërsa evropianët diskutojnë se ku do të ndërtohet kampi i refugjatëve që kanë mbetur në Ballkan dhe në Evropën perëndimore, një zhvillim i fundit vjen nga Turqia, e cila ka pezulluar marrëveshjen e ripranimit me Greqinë. Në këtë situatë, rreth 13 milion sirian ka nevojë urgjente për ndihmë humanitare. Rruga ballkanike e mbyllur zyrtarisht në vitin 2016 është vendosur tashmë në jug. Greqia është vetëm pika e fillimit të rrjedhës së re të refugjatëve në atë që tani quhet Rruga e Shqipërisë.